kam pas një shok, dhe i sot është në Anglija, që nuk duhe harroj kur. I vetë mi presol, të nga ka kap, në kanë dimu. Vërte? E kam pas kolekë pune, bë një baleta, edhe ky person Bënë të tre shreku në punës baletave, sënë s'kisha fuqit bënë një balet. Sepse ti isha i pa fuqishëm. Isha i pa fuqishëm, i pa në granë, pinja, isha ekstrem. Shoku bënde tre qere kune punës edhe um, dhe edhe ti punoje pak. Unë punën e pak, po. Pra i bënde edhe punën tënde. Bënde, bënde. Ndërkot, i parat që merje, i shfrydzoje për pjenë po. që ishte. Po. Dërsa i kishte familjen edhe ty. Nuk kam që shprehem për atë lojë personë. Erdi një ditë që ti i the, ati që i ka po. emre i Shoku? Hekuran. Hekuran. Erdi një ditë që ti i the Hekuranit, unë e kam vendosur, as alkoll, as duhan. Po, po. Qëfar të kurani? Që e shi, duke pa besushme, tha nuk ka mundësi, tha të ragoshti, tha në, je i pa fuqishëm të ragoshti. Sa e re kështë thënë ti këtë gjë? Për mund të kështë thënë shumë erë, po me i erdi dhe koha, erdi dhe mosha ime, erdi më myti më shumë morali, leksionet, lafet e njerëzë, më mytën shumë këta gjëra, e ne, nuk do është mor një vendim si burat. Dhe ti e more vendimin. Po, po. Si ishin ato ditët e para pa alkohol dhe pa duhan? Për momentin kisha vetëm objektiv, kisha ca borgje, të vogla, dosha shatë laj vetëm borgje e vogla. Kishen borgje? Objektivin tim. Qërta e kurani kur qikoj ditën e parë, ditën e dy, ditën e tretë që nuk pije? Nuk, po më kapë të me punë, do të më ajë. Filove ti të bëjë tre qere kërë punës. <laughs> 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 pra, Nga i shpëtimi i pafuqishëm, po, ti more situatën në dorë. Lava borgjët, perdin, shumë mirë, në kandimun shumë njerës, motrat, vlezrit e mi si kam jashtë. Nëna jote, si e përjeton të këtë situatë të ndër? E përjeton të si, si s'dërnon për fëmin e vetë. Po ishte shumë, unë isha shumë agresiv, ndaj jo agresiv këshu me pje në këshu që bosha këshu, po... Isha në mendjen time, nuk, nuk pështja. Pra nuk ishe i dhunëshëm, jo, por nuk, ishe agresiv. Nuk merë një, mer një konsultin e tjetrit, nuk farë. Eksakt, pra në reagimet e tua, më shumë se sa fjellë agresive ishe refuzues. Refuzues, refuzues në maksimum. Pra nuk digjoje se shtoni të tjerët, bëje gjënë tënde. Të, të vetëmin të vet person që mund të kënë gjuar edhe që mund të jetë bërë edhe shkak, është kjo hekurani që është sëtë angli. Më trego pak momentin kur ndjeve që po bëjshe gati për të këthyrë të këbesa. Të ime ishte sigurisht besa me gjithë shumë, për ishte ndrajime të rëgullu një shpin. Dosha që shpia, të më kompletoj shpia, të shoftë deri diku jam unë, atëre. Që nga momenti që besa i ku, oh. deri të kë momenti që ti vendose stop, Sa vite kanë kaluar? 10 vite. 10 vite. Dhe ëndra jote ishte të rifitoje familjen, por të siguroje minimalisht kushtet e duhura për të jetuar, ndaj mendove dhe shtëpin apo jo? Po, jone? po, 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 po. Dhe çfarë bëre? Kam punuar fuqishëm, kam punuar egër, më kanë ndihmu edhe shokët, në momentin që kanë parë që un kam heqë dorë nga alkooli, kam mishësh një shumë të mirë. Aha. Uh -huh. Edhe më ndihmuan më në mënyrë fantastike. Edhe arrita të bëj shtëpinë komplet. Nga ajo barakë e vogël që kishe. Nga ajo barakë e vogël. Diçi shtove po. edhe një kat, më duket. Po. Dhe bëre shtëpinë si kukull. Po, po. Por të mungon të kukula e vërtet. Më mungon të kukula e vërtet, edhe e isha i bindur, e isha i bindur, që sa nësor, priste ajo që të realizun të kjo ndërë. Po mirë, ti kishe në një kontakt gjatë kësaj kohë me Besën? Jo, për momentin nuk kam pasur. Fare. Isha unë në rrugën e gabuar me jojo. Ti e kërkoje dhe ajo nuk përgjigjej. Po, po, nuk kisha adresën, edhe kur nuk ke adresën është vështirë ta gjesh. Më trego pak momentin e parë kur vajte të takosh. Më më ka marrën në telefon. Kam qenë tu rrugtuar, kam qenë me makinë, kam qenë tu ik tikun në mi qytet. Po dikush i kështë e thanë, po, që shpëtimi, ku, po, shpëtimi nuk pi më, as ashtë duhan, as ashtë alkohol, ka këtë rrugën. po, i kanë shku, i kanë qu ca në mantë të Facebookët, i kanë qu ca fotografi, ca diska. Asa i flisnin po, thënë, për ndryshimin tëndë, bravo. dhe një dit ajo të merë në telefon, po, po. e qërë të thonë? nuk e beson të. Nuk e beson? Jo, jo, jo. Se beson të thoshtë të sështë e vërtet, tjetë kjo shpia jote, ti shpine ke shitur, Po më gënjenë, të po, Mora makinën. Se ti more dhe makinë, dërko? Po, po, kishtë dhe makinë. Mora makinën po, dhe i shkove atje? Shkova në peshkopi. Ajo që ditë që ti po i jepë makinë? U, u që ditë, ku më ka parë makinë u abit. Rritëm shifte e abitshme, nuk e besunde. Pas e ka arë... Sa vjetë, vjetë ishte djali në momentin që i ku besa në peshkopi? Ka qenë 4 vjeqë. Për atje i gjithë djali në 14 vjeqë? 14 vjeqë. Cili ishte momenti që ajo bind që të vinte me ty? Pa shumë gjëra, pas të shkolla shkova të i vla në Greqi, unë e shkova atje, po fliste me njërës të mi, tha që të e tjetë e vërtet. Edhe pas të e... Erdi. Kemi morë familjen edhe kemi ardhur. Po. Tani, quni nga 4 vjeq, 14 vjeq, cili ishte impakti? Si u sola i me ty në momentin e parë që të pa? Ju duke që dishme se ka që i vogël shumë e. Edhe nuk... Nuk mësoj do të me ty. Po, nuk më bëdhe me në. Kurse sot, aj... Që më ndetë për ty? Nuk, nuk më bëhat. Sa muaj u bën? U bën rreth një vit, një vit e gjysh. Ka rreth një vit e gjyshëm që jeni bashkë? Po, po. Besa është e lumë tërë? Besa në me shfar me ndojë në shumë e lundur, aje ka pas një dashurit madhe për mu, aje nuk ka deshqit të shkatroj familja, por... Nërko, në një dasëm ti e takuar edhe me dy fëmijet e tu po, nga martesa e parë. Po. Si reaguan qunat kur të panë? Qunat nuk e besu unë fare. Ndryshimin tënë? Ndryshimin tim. Ndryshimin tim. Më parë mu që ishe kretar dasme. <laughs> Qëto <Shqo> me, <laughs> me thënë kretar dasme? Kretar dasme është për shemën që një përgjej, që është për shemën përbëhet i dasëm. Si tipë organizatori? Po, organizator. Okej. Okay. Dhe kur të panë, thënë babi? U abidën. U abidën. Unë di që ti je dhe mirë njohës ishë bashkëshorë e stënde për kujdesin da i dy djemëve të tu. Një jap, japë një lafdrim shumë shumë të malë i ka rritur fmit pa... Dhe që është kujdesur. Po Dhe që ata janë bërë të mrekulushëm sot. Janë bërë të pakapshë. Ti sot ke thritur besën. Po, po. Qërë do t'i thuash? Du t'i thënë që jemi një familje mërgullushme, të jetojmë si gjithë shiftet e tjera. Edhe sigurisht t'a falenderosh për durimin Po. Dhe për besimin. Pa tjetër. Mm. Aja, kemi quar mesajin dhe që kemi hequr se shumë e vështirë. Ja të shajnë.